Në të gjithë botën ekzistojnë shumë gjallësa interesante që u zhvilluan nga eksperimentet njerëzore ose kryqëzimet e pazakonta. Shumë prej këtyre hibridëve janë vërtet të veçantë dhe ata variojnë nga macet dhe arinjtë e pazakont e deri te krijesat unike që popullojnë detet. Por cilat janë pasojat e eksperimenteve të tilla? Bletët afrikane. Bletët e rrezikshme janë një realitet dhe i gjithë faji është i bletërisëve brazilian. Bletërisit brazilian donin bletë që do të lulëzonin në klimën e ngrohtë braziliane dhe do të prodhonin më shumë mjalt. Qëllimet për të përftuar bletë po aq punëtore dhe rezistente sa paraardhësit e tyre afrikan, që do të fluturonin nga mëngjesi deri në mbrëmje dhe do të prodhonin shumë më tepër mjalt, rezultuan në një katastrofë totale. Këto bletë dolën të jenë agresive dhe pasi u liruan aksidentalisht, ato filluan të shumoheshin me shpejtësi. Bletët e afrikanizuara u kthyen në bletë të vërtet avrasëse. Që nga viti 1969 e deri në ditët e sotme, më shumë se 200 njerëz dhe bakti të pafundme kanë vdekur në Brazil nga pickimi i këtyre bletëve. Ariu growler. Një ari growler është një hibrid mes një ariu grizzly dhe një ariu polar. Ajo që është interesante është se ky hibrid mund të gjendet edhe në botën e egër, ashtu edhe i mbajtur në robëri nga njerëzit. Në vitin 2006, një test ADN-je u krye mbi një ari që u qellua në Arktikun kanadez, gjë që i lejoi shkencëtarët të konfirmonin se kafsha ishte në të vërtetë hibride. Në vitet e fundit, numri i arinjve growler ka qenë gjithnjë në rritje në Alaskë dhe Arktikun kanadez. Qeni i ujk. Siç e thot edhe emri, një qen ujk është një hibrid mes një ujku dhe një qeni të madh. Lartësia mesatare e një kafshe të rritur është rreth 67 cm dhe pesha e tij arrin 45 kg. Qent ujq të rritur dhe klyshet e tyre duken më shumë si ujqër dhe kanë muskuj të mdhenjë të zhvilluar dhe gëzof të trash dhe të butë. Ka pasur shumë eksperimente në kryqëzimin mes qenve dhe ujqërve, por jo të gjithë kanë qenë të suksesshëm. Qent ujqër zakonisht ruajnë instiktet e ujkut, të cilat mund të shfaqen në çdo kohë. Krijesa mund të shfaq papritur agresion që e ka trashëguar nga kafsha e egër. Për këtë arsye në disa vende siç është Finlanda, qent ujqër janë të ndaluar. Liger. Kjo kafsh lindi nga kryqëzimi i një luani me një tigresh. I njohur si liger, kjo gjallësi hibride është e listuar në librin e rekordeve si macja më e madhe në botë. Kur një liger qëndron në këmbë, gjatësia e tij arrin rreth 4 metra dhe pesha i kalon 300 kg. Ndryshe nga luanët, ligerat munden dhe u pëlqen të notojnë. Femrat liger janë të afta për të lindur klysh, ndërsa meshkujt janë steril. Thuhet se ka liger që jetojnë jashtë në botën e egër, por kjo thjesht nuk është e vërtetë. Ligers nuk mund të lindin në botën e egër kryesisht sepse prindrit e tyre kanë habitate të ndryshme. Luanët jetojnë në Afrikën Qendrore dhe Jugore, ndërsa tigrat janë ekskluzivisht specie aziatike. Taigan. Një taigan është një hibrid mes një tigri mashkull dhe një luaneshe. Ndryshe nga liger, një taigan rritet në një mas shumë modeste që nuk e kalon madhësinë e prindërve të tij. Ndryshe nga femrat, meshkujt taigan janë gjithmonë steril. Ekspertët mendojnë se ndryshe nga liger, taigan është i aftë të mbijetojë në botën e egër. Shpejtësia e vrapimit e taigan mund të arrijë nga 70 deri në 75 km në orë, që është e mjaftueshme për të kapur gjahun me sukses. Për më tepër, të gjithë shisat e tij janë shumë të mirë zhvilluara. Peshkaqeni hibrid. Peshkaqeni i parë hibrid u zbulua në ujërat e Australisë vetëm disa vite më parë. Ai u zhvillua nga kryqëzimi i peshkaqenit australian Black Tip me peshkaqenin e zakonshëm Black Tip. Hibridi i lindur është shumë më agresiv dhe më rezistent. Peshkaqenët Black Tip i zgjedhin në mënyrë aktive partnerët e tyre, të cilët ndonjëherë mund të jenë edhe nga specie të tjera. Savana. Savana është një nga hibridët që erdhi në jetë në mënyrë natyrale në botën e egër. Savana është një kryqëzim mes një maceje shtëpie dhe një maceje të egër serval, që është një mace afrikane me një madhësi mesatare. Savanat shpeshherë krahasohen me qentë për shkak të besnikërisë së tyre.
është një kafshë ideale për ata që nuk arrin të vendosin nëse pëlqejnë më shumë qent apo macet. Kjo mace arrin madhësinë e një qeni mesatar dhe peshon deri në 15 kg. Savana është shumë inteligjente dhe mund të trajnohet lehtësisht dhe i pëlqen shumë të notojë. Diesel është një hibrid mes një jaku dhe një lope. Këto kafshë janë shumë të zakonshme në Mongoli, Tibet dhe Nepal. Ato përdoren në agrokulturë dhe duken si lop me i bisht kali. Këto kafshë dallohen nga aftësitë e tyre të larta produktive. Ato prodhojnë rreth 5000 litra qumësh me cilësi të lartë çdo vit. Këto kafshë mund të lindin shumë rrallë në kushte natyrore. Bifalo. Bifalo është një hibrid mes një lope dhe një bizoni të egër amerikan. Ky hibrid u zhvillua në Shtetet e Bashkuara me qëllim për të përftuar një kafsh që mund të jetonte përjashta dhe të jetë aftë të ushqehet në mjedisin përreth, madje edhe në kohë ngricash gjatë dimrit. Ashtu siç bëjnë bizonët, si dhe të ketë një rritje peshe nga 800 deri në 1300 gram çdo ditë. Zebroids. Në vitin 1815, një mashkull kawaga dhe një kal arab chestnut u kryqëzuan për herë të parë. Zebroids mbashtohen për qëllime praktike. Në Afrikë, ato kanë një avantazh ndaj kuajve dhe gomerve sepse janë rezistente ndaj pickimit të mizës CC dhe janë më bashkëpunuese sa zebrat. Zebroids zakonisht janë më të egra sesa kafshët e tjera të tufave. Ato janë të vështira për të zbutur dhe më agresive sesa kuajt. Mushka. Krahasuar me zebroids, mushka është një eksperiment shumë më i suksesshëm. Ndoshta kjo është kafsha hibride më e zakonshme dhe më e përdorur në botë. Mushkat janë një hibrid mes një mashkulli gomar dhe një kali femër. Që kur George Washington i solli mushkat në Shtetet e Bashkuara, ato janë bërë atje kafshët kryesore që përdoren për punë. Në vitin 2003, Universiteti i Idaho arriti të krijonte klonin e parë të një mushke hibride. Ulfen. Ulfen është një hibrid i rrallë mes një delfini të zakonshëm hund shishe dhe balene vrasëse false. Ulfeni i parë është një femër e quajtur Kekai Malu, e cila ishte e aftë të riprodhohej. Fakti që është hibrid duket edhe nga dhëmbët. Delfini hund shishe ka 88 dhëmb, balena vrasëse false ka 44 dhe Kekai Malu ka 66. Për momentin ekzistojnë vetëm 2 ulfens dhe ndodhen në parkun detar në Hawaii. Kekai Malu dhe këlyshi i saj. Problemi është se këlyshët dolën të jenë tepër të dobët. Dy prej tyre kanë ngordhur. Në vitin 2004, Kekai Malu i dha jetë këlyshit të saj të tretë. Jaglian. Një jaglian është hibridi mes një jaguari mashkull dhe një luaneshe. Jaglian ka fizikun e fortë të një jaguari, ndërsa ngjyra e tij është ndikuar nga të dyja gjallësat. Ngjyra e tij është si ajo e luanit, por ka njëllë ngjyrë kafe si një jaguar. Cila nga këto kafshë hibride ishte e preferuara juaj? Na tregoni më anë komenteve dhe na ndiqni në videon e radhës duke bërë subscribe.